Me 19.4% të popullsisë së vendit, ekstremisht të varfër, Shqipëria mban vendin e parë në rajon si shteti me nivelin më të lartë të varfërisë. Kosova renditet në vendin e dytë me 17.6% të popullsisë të varfër e në vend të tretë Maqedonia e Veriut me 16.4%. Lista pasohet me Malin e Zi me 15.6%, ndërsa vetëm 10% e popullsisë në Serbi jetojnë me më pak se 5.5 dollar dita. Të varfërit përbën 1/3 e popullsisë dhe ky nivel sipas Bankës Botërore u rrit gjatë pandemisë. Rritje e çmimeve dhe inflacioni kanë bërë që varfëria të rritet në nivele të frikshme. Sipas të dhënave të fundit të Instat, 41.6% e shpenzimeve të një familje në Shqipëri shkon për të ushqyer, 10% për banesën, energjinë, ujin dhe 6.9% për mobilim dhe veshje dhe 6.2% për transport.